Gratë në pjellë Rencit, ja u qifsha motrat në pjellë Rencit. Ku je ti, ku je? Në pjellë motrës tate jam. Ku je ti? Në pjellë robëve tuj. Robëve tuj, robëve tuj. I këtë qiva motrën në rëpshirë. Nane po të shikoj pasioni është. I ka qim sharë në pjusë në Po rëpshim. Ta i shi motrën pjut i shi Ti t'ha karin i dukesh ti që t'ha karin fisqirë. Sa që njerëzit si s'lodhen ata, ha? Po si rëpqima tjetri këtu me fytyrë i shansi tjetër rëpqim. Ti dukesh ti vllai, që e ka flok që ta merr karin gojë. Greca. Ku je më i dreq? Respekte. E respekte, faleminderit. Ku je aty në lokal a ku? Doli Gresa, o Gresa hare. Ku je re Kingu? Isha vë ambrostan. Qa bën ja? Isha vë dalë shande. Qa thot brastari? O, luksare. Dolët protestë sot atje në Fier. Sa proteste edhe. Ari ka. Jemi në punë edhe. Me gratë leta vllai. Po, vlla. Ik ju rujt zoti, respekte. Ciao. Ka lezete kur dalin çuna kështu ta ma përshëndesin, dalin rap hira, ti rap ti motrën marrin karin goj. Veç karin goj ma kanë marrë gjithë jetën. Tu dal tek tu dal ti ta karin, ti ta hak kokën e karit, jo ju, jo. Jo ju, ato para jush. Futemi me Italinë, futemi me Italinë. Me Italinë? Po. Aty ka veç. Jetë. E jar, italianët janë i çik si pjedhropshe, greket kënaqin vllai. Me greket ka gallata, janë i du, maroj me nejt në Greqi, me jetu veç në Greqi kisha jetu, ja kisha i qi motrën me Francë, me Belgjik, me Gjermani, me Zvicër, gjithë kam qenë më vene pjedh motre nuk ka. Shko në Greqi edhe të thyet kari, knaqesh, jet, allegro, si rruhet kari, gjithë open minda, i thu hajde këtu vin, hajde Ja, ikim, shita që 500 kjo like. të vin makinë. You don't stoni. Are, varigarist, go! Edhe knaqesh, Greqia, po pastaj vjen Turqia, kurse këto vende tjera janë si pjell. Ë? O pill motre. E pjell motre, e pjell e kështu. O Gretës tek familja. Për këtë se? Ë. O rëpsir. E, edhe të thirik, nis drita se ta qiva motrën, o fit, nis drita se të qiva ropt, o pjell rop, ju t'janë ndjek dritat, o të qifsha elektriqisë, ato të qifsha ato që pagun dritën, ato që pagun faturat, o ta qifsha motrën, o ta qifsha fisin, o të qifsha racën, o indikator pjell motre. O fis indikator, o të qifsha, o fis prizë. Pjell rop, shti. Ty s'punojnë dritat mor të qifsha motrën, a me kurë. O, më fal, më fal, më fal, më fal, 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 menova se e ajo është parë. Na jemi shumë A je çuna goc? goc, sa mund të jem. Sa vjeç je? A do me rrejt. Sa mendon? 100 e ca. Po. Po unë po 25. po unë po të pyes tamam sa 1 miliard 1 miliard vjeç, unë po të pyes tamam sa vjeç je, sa mendon po. Kështu, me thënë drejtën nga pamja që po të shoh, nga pamja që po të shoh me thënë drejtën, dukesh i çik e majtur, do të jesh ja 19 vjeç. 18. Ja, se dukesh ti, po ku të shoh unë ty që të them sa vjeç je? Qa tipash janë pa e pa fare sa thuti. Greca! Ua, me në shtije, Greca! Kapi fotot, kapi fotot, bëni meme. Ue, ban foto, ban foto. Rusët ka O, bën Greca, foto, Greca. drejt live, do të bëj meme. O, Greca, ti nuk e ke idenë sa të dua unë ty. U vdeksha unë për ty, kushdo që të jesh edhe unë du fort. Po, të dua shumë unë të. Ore, më shumë Po, du- të rujt, më- Isha laçi të rujt. Për zotin isha pardje kish laçit, shumë faleminderit edhe ty të ndihmofte të Po, bekoft. të rujt zoti. Sa vjeç je? 18. Ore, isha tu të prit në rëp shtëpia. Ore për zotin sa do vjeç të jesh 8, 18, 3, 5, 7 për zotin du fort kështu si rob, pa marr parasysh asnjë gjë tjetër, veç për këtë llafin që the. Ua, ore, Bëj ça dush, ngjo. Bëj ça dush, më shkruaj në TikTok, më shkruaj ça dush, ata bëj follow back të të kem shoqe aty, veç kështu. Asnjë gjë tjetër. Mirë, mirë, mirë. Respekt nga Lezha. Respekte të rujt Zoti veten, shoqet edhe gjithë rrethin që ke. Ik të përqafoj. Ciao, Grec. Ciao. Ciao, ciao. Sa njerëz mirë për Zotin, marova, u knaqa. Ua, Greca. Ku je moj ta hën ksha pillin? Është gjumë, o. Vlla, jam mashkull. Oh, më fal, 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 I'm sorry, o vlla, më fal se ta thash pa dashje. Si ke qenë nga më lene? Si lene? Mirë, si jeti? Mirë, më daj. Nga të kemi. Nga të kam. Mirë. Mirë, shko po. protest. E, mirë. Më them nga të kemi, mirë, thot po ti. Qjara. O çuna, ma bëni pak follow të gjithë e kjo adresa, mor burr, gjithë mos përtoni, bëni pak follow, krejt, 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 krejt. Sa? Si, si. Mua. Hë. E këmaj bëllqire. Kacit. Ik se të qivaro, go out! Sa fillo jam, shive pak? 72.000. 72.7, do më bëni 300 veta follow, më qoni 73.000. A ju don koka rakut? A ju don koka rakut me më qu 73.000 follow? A keni? Po jo ty ere pjell ropsh, jo ty kar. Familjen në karta rraftu në shpulla. Ti ta kari, ti dukesh ti, po ik më na rroj kari, bari karis. Familjen në pjellë motë, ik jem Fol kështu si rop shirë, fol se të shiva rop. Urdhër ka urdhër. Ta qiva plahën para se Ti, halal, bravo, qak, ikare, kalamar rop shirë. fare, lot kare. Për një kasë nga trovesh parë kare. Tu i sot këtë motrë vetë, së nga tro kare në dëllë. Halal, bravo, ke bë, ikare, o motrë shirë, o të shifsha rop. Rri këtu si vari, unë të shaj të shi motrën, ti rri këtu si rop shirë. Vras nonën në kare, ta vras nonën. A, ma leta, ajde këtë. A, ma le. Pranohesh se klime pasoja, ka vdek fizi me kancer. Halal, bravo të qof, bravo të qof. Të që bjerë se unë më thë. Halal, bravo, ke bësh, uj, sa i ka mundësi që që ke ka që shkath, më vë. Lumë të kare, ma lurë se për invalid. Bë, i ka o rop shima, ti, i se të shiva rop të shpis, si pas gjatësis, pjell motre, rop shim. O Greca, ko janë të qipë të arop. Ja këtu të shi motrën tate. Po ti e, si më kush na doli Greca valla. Kush është ai, Tarzani? Kush ishte ai? I ka rroftë shirë. Shi qa fansash janë, re, eksitohen njerëz si fillim, pastaj thotë ç'a të bëj tash ai, vari kari. Qa rop shimash njerëz. Jo, E, kur ta shkrepësh ti. Indonegritia. Ja, doli ky pjell ropshi me cigare, ta qifsha familjen në pjell, xhaje varikarist. Jo, më po të Kush është kjo? Ajo që doli çfarë? Ja, ora s'është ajo. Ah, ja. Ke snap Pa më ti drejsh. O, më leqim kështë në TikTok. O, Greca, o, po, po, po. Po ku jeni më i drejshka? Ku jera? Ja, arrim, ç'a bëni ju? Kush është? Një më kujton, jesh në TikToku. Po bëj live. Po. O, më në nxirë. Jo, mërë se s'ka gjë se 5000 veta janë, s'janë shumë. S'jam fare. Sa vjeç jeni? Sa mendon? 110, 120. miliard vjeç. 1 miliard vjeç. Refix. Ha, sa vjeç jeni? Ja, do ta çu një 1 milion like, 856 mijë like. Ik, i ruj zoti. Hajde të bëj. Bëj të falë asaj shoqis tënde, kuptove si. Po më keni qa kari me këtë shoqër mër burr, po ik se ma keni gjithë jetën. Ik, Unë pse nuk e di këtë, një kem kujtuar. E, ku- e di për këtë pen. e di, po ikni tash i drejshka. Ja, shkrujti kjo, varikaristja. Ku jere? Oh, me tatuazhe me gjona. Me gjona të mira, pe Edhe- 5000 edhe- me Edhe ajo sho, edhe ajo shoqja jote ka tatuazh. 5000. 1000 lekë tatuazhi. Çka ke këtë tatuazhin këtu? Prit ta shoh. Nuk ta tregoj. Zemër. E çfarë do me thënë ajo? Zemër. Që të ka ikë zemra këtej nga supi? E kam me mamin. Si me mamin. A, ka dhe mami ashtu? Po. Ta gëzoni, ta gëzoni. Sa vjeç? Sa vjeç je? Greca, ka ku të kero, vllai? Respekte vllai. A je live? A je live? Po. Prit një minut, një minut. Okej, hajde. Hajde se po të pres te live vllai. O, Kari. Gari, as. Po jeni re tuf rob qimash. Ku je? Shqip. O, Greç Kari. Qi tyft kari, qifsha rob, të rob qim. Ja, re, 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 kalama pjell motre. Fis qirë. Kush është kjo ta shohi që këtë? E, ka ra rob qim se të qiva rob ty e, pjell robsh. Ku jeti ta qifsha familjen pjell? Motre qirë, ku më shkove mër ti qifsha rob në pjell? Ku më shkove pjell motre? Ku më shkove se do të qirë rob? Ik tash i ta qifsha familjen pjell. Jam ai që ishim që blem njëjtin kostum. Bravo pronar i madh, po ta bëj follow. Bravo pronar i madh, që ta dini ju e dreqër, kur e bleva unë këtë kostumin ja u qifsha rob në pjell. Origjinale, jo Kur e bleva këtë kostumin se më keni qa karin imitim. E kam unë i pari në Shqipëri? Jo, ju rrejta. Unë i dyti në Shqipëri. I pari në Shqipëri e ka ky këtu. Ky që është këtu është pronari i Sohos. A keni ngju Soho në Astir ju? Është një lokal që quhet Soho Bar në Astir. A keni ngju? Rëpqima. A keni ngju? Ky pronari ishte bashkë me mua. Shkova me ble rroba, shkova me ble dhe ky. E nxorri këtë kostumin. Oh, i thash unë sa i bukur. Merre ti, se do e marr dhe unë. Edhe mori e i blu terrët, a nuk e di çfarë mori. Unë kam marr tre si ky. Një kështu, një të zi, edhe një të blu. Të tre kam marr, tre lloj, që mos na çani karin ju. Jo pa kam marr unë i pari, jo pa kam ble unë, jo pa kam marr ti. Ju qifsha motrat. I pari e mora unë, edhe ky pronari i Sohos. Në rregull. Dakord, mo na çani karin tash. E kena marrë të dy të King Bro Style. Po pati në i pill motrën në Shqipëri, ta ketë këtë kostumin para nesh, bravo ju qoftë. O çamaj, respekte vllai. Më na rruni karin tash.